Shumicën e kohës raportojnë, por në ekranin televiziv nuk dalin as nuk i dëgjohet zëri. Këta gazetar pjesë ndërmuese të punës e kryjnë përmes internetit, mënyrë kjo që tashmë njihet si media online. Këto të fundit me raste dhe kritikohen se përdorin padukshmërinë e tyre për të raportuar në mënyrë jo korrekte, por diçka e tillë nuk ndodh edhe më shtëpinë më të madhe të informacionit online klankosova.tv. Pikërisht sot më 3 maj 2021, në ditën botërore të lirisë së shtypit, ky portal mbushi 6 vjet që kur nga një web që postonte pak lajme dhe kryesisht produktet e televizionit u shëndrua në adresën kryesore të informimit në vend. Për shkak të saktësisë, shpejtësisë dhe besueshmërisë, këto drejtore informative tashmë ndjekin rreth 800.000 lexues. Pa haruar se faqja e televizionit në Facebook që menaxhohet nga portali klankosova.tv u fut në top 10 shën e faqeve me më shumë të video shikime në vitin 2020, duke lënë prapa shumicën nga faqet e mediave më të njohura në Evropë dhe jo vetëm. E sa ka qenë sfiduesi ky rrugëtim deri më sot e tregon gazetarja Vesa Rama, e cila ishte aty që nga dita e parë. Vazhdimisht, domethënë, bashkëbisedim me qytetarët e Kosovës ose vendeve tjera, kudo ku jetojnë shqiptarët. Kjo normalisht e sjell dobi, se nëse ti nuk je në dieni çka mund të më ndodh në një vend tjetër ose në një qytet tjetër të Kosovës, atëherë automatikisht ta tregon ose ta transmeton një qytetar i saj, edhe jemi shumë falendërues ndaj tyre, të cilët ata që bashkëpunojnë me neve. Gazetari Egoran Sokoli ka më shumë se 2 vjet që kur ju bashkua portalit klankosova.tv, e në gjithë këtë kohë ju përballt në luftë mes të raportuarit shpejt, por pa lënë anash verifikimin e secilit informacion që vjen. Vizita e kadrëve selit që e kanë liru përkosisht prej Hagës me arnë Kosovë, erdhë lajmi në redaksi, po tash ishte ajo më dyshja, ashtë i besushëm apo jo, dhe më thonë ti e ki informacionin, po nuk je i sigurt a me plasu të opinioni publik apo jo. Klan Kosova.tv vazhdon të sjellë të gjitha materialet e transmetuara në televizion.